Josephine Myrtle Corbin ishte një vajzë e zakonshme. Thonë se ishte shumë e zgjuar dhe e talentuar në muzikë. Kur ajo lindi ishte pak më e rëndë se një fëmijë mesatar. Megjithatë, foshnja ishte e fortë dhe e dobët. Ajo u rrit në një ritëm normal duke u ushqyer me gji dhe duke u rritur si fëmijë e tjerë normal. Përjashtimi i vetëm i vogël që e bënte këtë vajzë të ishte ndryshe, ishte fakti se ajo kishte katër këmbë. Këmbët nga pjesët e jashtme ishin të forta dhe normale, në të cilat ajo ecte, ndërsa këmbët e brendshme ishin verzion më i vogël, më i holl dhe më i shkurtër i këmbëve të vërteta. Mjekët, duke mos ditur për diagnozën e vërtet, mendonin gjithçka. Në vitin 1882, kur ishte 13 vjeç, Corbin filloi të performonte në titullin Vajza me 4 këmbë në Texas. Kjo ndodhi pasi fëmijët kurioztar filluan të paguanin për të parë këmbët e saj, kështu që babai e kuptoi se kjo ishte mënyra ideale për të bërë ca para. Ai filloi të shtypte fletpalosje në të cilën mund të shkruante ku mund të vinin për ta parë vajzën. Broshurat promovuese e përshkruanin si një vajzë të buqë rrezaton si dielli. Ajo u bë shumë e popularizuar dhe shumë shpejt filloi të shkonte në përmini turne. Ajo vizitoi qytete të tëra ku performonte për audiencën. Fitonte rreth $450 në javë. Pastaj një biznesmen i famshëm, filantrop dhe politikan P.T. Barnum, i cili e vendosi atë në flotën e tij të njerëzve të çuditshëm dhe të pazakont. Ajo ka punuar për Barnum për 4 vjet. Në moshën 18 vjeç Corbin u tërhoq nga biznesi. Ajo u takua me nënpunësin me emrin Clinton Binkle dhe ra në dashuri. Në moshën 19 vjeçare tashmë ishte e martuar. Një vit më vonë, në vitin 1887, ajo zbuloi se ishte shtatzën. Fillimisht u ankua për dhimbje temperaturë, dhimbje koke dhe mungesë oreksi. Pavarësisht nga anatomia unike, mjekët ishin të bindur se ajo mund ta përballonte shtatzanin. Por në përpjekjen e parë gjërat u shuan keq dhe pas 3 mujorit të pari u desh të abortoj për shkak se Corbin u smurën. Megjithatë, më vonë ajo lindi 4 fëmijë krejtësisht të shëndetshëm. Jeta e saj ishte relativisht normale dhe pse ajo shpesh u përmend në literaturën mjekësore, pjesën tjetër të jetës e jetoi në heshtje në shtëpinë e saj në Texas. Corbin vdiq në vitin 1928 pas inflamacionit të lëkurës të shkaktuar nga streptokoku. Megjithse antibiotikët sot do ta trajtonin pa problem këtë sëmundje, në atë kohë ajo ishte një diagnozë serioze. Ajo u varros më 6 maj 1928 dhe vendi i saj i varrosur u qimentua. Antarët e familjes qëndronin mbi varre në ndërime derisa qimentoja u tha tërsisht. Dyshohej se dikush mund ta vidhte trupin e saj të vdekur, veçanërisht pasi shumë mjek ofruan para të mëdha për trupin e vajzës me 4 këmbë në Texas.